Unë jam juaj dhe ju jeni të mi, të mori rezultatin surprizues në zgjedhjet e 25 prillit Tom Doshi del me mesazhin në fort. I kam hyk sa i rruga i vetëm. Kryetari Partisë Social-Demokrate Tom Doshi ka falenderuar mbrëmjen e djeshme përmes një postimi në rrjetet sociale të gjithë mbështetësit e partisë së tij në zgjedhjet e 25 prillit. Partia Social-Demokrate u rëndit force 4 në rang vendi dhe mori 3 deputet në parlamentin e ri. Unë jam juaj dhe ju jeni të mi. Ishte mesazhi Tom Doshit për mbështetësit e tij ndërsa theksoi se në këtë garë ka hyri vetëm pas struktura militante dhe patronazhist, por arriti të merrte me ekipin e ti 35.000 vota në të gjithë Shqiprinë. Ja dhe mesazhi plotit Tom Doshit, Partia Social-Demokrate. Të dashur Tom Lezër, miq mbështetës të partisë tonë, po ju shkruaj sot këtu për me ju falenderu. Keni pas besimin të kun dhe sot atë besim munde me ju thanë se ju a kam këthy në fitore. Unë jam i realizushëm në fjalë, familia miqt bajnë që të ndihem një njeri realizum. Prandaj, këtë fitore unë ju a kam kushtu vetëm ju, që keni patë e kun një shpres për të ardhmen tuaj. 35.000 vota në të gjithë Shqiprinë nuk janë pak. Mundena me thanë, kundër të gjitha gojve të liga se në Shqipri, ka 35.000 vetë që kanë shpres se Partia Social-Demokrate dhe Tom Doshi do të qojnë zanin për ta në parlament dhe do të mbrojnë interesat e tyre. Nuk jam impenju asnjëherë për projektet të mëdha dhe të paralizueshme. Kam premtu gjenat vogla. Ato gjena me të cilat ashtë mbushum për ditë jeta jonë. Dhe vetëm ato gjana janë mundu me izgjith në ko, pasë rullatje kot dhe tu i pa të gjithë si miq dhe jo si votues e si numra. Ju e dini mirë se i kam hyk se e rrugë i vetëm, pa struktura, pa militanta, pa patronazhista dhe sot, ne kena 3 deputet në parlament, kena një ekip të rinjë që punon me përkushtim. Tom Doshi ja ka arrit qëllimit, nuk dua asgjë tjetër. Më keni besu dhe sot fitoria është e juaja. Fal një punë kolosale, jena më të fortë se para 4 vjetësh. Ju e dini mirë se nuk kam ndal asnjë ditë. Kam shëtit ka tunde qytete, fshat në të thellë malor. Kam taku mira njerëz. Mundem ju siguru një gjë. Edhe në mos ja paqë asgjith problemet se cilit prej tyne, ta dini që hallet e tyne kanë dëpërtu në zemrën teme dhe ajo që ka bëj për dit në politik ashtë të ndikume vetëm prej tyne. Ka i herë jam i rëmbyen, por brenda vetit kam respektin më të madh për të gjitha ta që punojnë, vuajnë, shpresojnë dhe më kanë bështet me votën e tyne. Ashtu si që është në karakterin tim, asnjë prej tyne nuk do tjetë qytetari klasit të dytë për Tom Doshin dhe Partinë Social-Demokrate. Kjo fitore të dashtun Lezër, mandej ashtë e Shqipnisë. Pse rruga jonë është integrimi në Europë dhe mishjenja ekonomike. Ju falenderoj me zemër, jam juaj dhe jeni të mitë, shkruan Tom Doshi.